Presidenti i vendit Ilir Meta ka analizuar 4 pikat më kryesore siç ai ka cilësuar nga opinioni i Komisionit të Venecias për emërimet në gjykatën kushtetuese. Për Metën, Venecia ka konfirmuar që ai kishte të drejtë se përgjegjës kryesor për gërçin procedural ka qenë ish kreu i Këshillit të Emërimeve të Drejtësisë në KD, Ardian Dvorani. Por unë kërkoj vetëm 3 minuta për qëndrim nga ju dhe nga gjithë qytetarët që na ndjekin për të sqaruar edhe një herë përfundimisht sipas Venecias, jo sipas presidentit aktual Ilir Meta, se cilat kanë qenë raportet dhe qëndrimet e presidentit të Republikës së Shqipërisë, zotit Ilir Meta, në raport me kushtetutën, në raport me ligjin dhe në raport me gjykatën kushtetuese.